tani një musafir në rrëm e kemi një përërsi special nga Berlini, pra pasër vati, pasër qërimi. Njërën familje së rama sëmetin e djadit. Një këshër një gjatë të kukur, një herë të përshëndet gjithë dhe musafir në rrëm. Një përshëndet me një këngë të re, këngë që i kushtohet Bajram Ramës, bashkëftarit të Zajrë Pajazitit, pjesëtar i tri luftave pra UÇK-s, UÇK-s dhe UÇK-s në Maqedoninë. Tekstin e ka dha Abdullah Gjaksoni, ndërsa është sponsorizuar nga Lopi Amerikan. Respekt për gjithë ata që ka për pushën kundër shkallës. Yeah.